Më lër. Apo jo? Nuk ka lidhje fare. O Kristi, Kristi, nuk ka lidhje, po diskutoj mua vetëm Po se ky di si s'ka lidhje, po ka lidhje situata, si do t'i bëje ti një koment në këtë moment? Për të marrë hakun në atë moment që ta ka bërë, ka qenë i njëjti situatë? Nuk më nuk i Jo, out komplet me këtë. Nuk është momenti i duhur për të bërë këto. Këtu mbaron çdo gjë. Prandaj dhe nuk ja bëra. Këtu mbaron çdo gjë. Jo, ti nuk ja bëre se le atë, por mund t'ja kishe bërë. Po jo më shpirt. Mund t'ja, po Nuk e ti kështu pash the. momentin e duhur. Të lash ty. O Kristi, nuk po Shifet diskutoj- situata, këtu mbaron. Nuk po diskutoj me ty, po Këtu diskutoj. mbaron. Nuk ka rëndësi se ku mbaron. Ti mund diskutosh me këtë duash. Nuk po Por unë ta diskutoj me mora ty. diskutimin. E, e kuptoj. Po nuk ka nuk ka çështë, nuk është Sepse çështje je fare gabim. aty. Je gabim komplet. Nuk jam gabim fare. Je shumë gabim, out komplet këtu. Dhe për fat nuk ja ke bërë. Për fat nuk ja ke bërë. Për fat. S'ka lidhje fare pjesë. Fati jo ti s'ja ke bërë. Po e shpreh gjithsesi. S'ka lidhje fare pjesë. Gabim kjo. Këtu mbaron çdo gjë, s'ka më lojë këtu dhe kunja. Këtu shikohet sistemohen situatat, qetohet çdo gjë. Kjo Hajde është Kristi, Kristi vazhdo, njerëzorja. please. Kjo është njerëzorja. Në qoftë se pastaj s'keni më as njerëzoren, kjo është punë tjetër. U drill të me, u drill të. Kë, Iliri? Ha? Po pa tjetër nëse doli nga binari, po. Shkaku mund të ketë qenë, nuk e unë nuk e pash bisedën, nuk Nuk- isha dëgjo, prezent.